Të dashur miq të Prizmës. Një nga pjesët më të jashtëzakonshme dhe më të çuditshme që ka arkeologjia botërore, një nga sitet me të vërtet më fantastik, më të dyshueshëm, por njëkohësisht edhe më të pakrahasueshëm me asnjë lloj siti tjetër në botë, është edhe Puma Punku. Quhet Puma Punku, Puma Punku, Puma Punku. Normalisht sipas gjuhës së vendcave, ose më mirë të themi pjesës qendrore dhe perëndimore të Bolivisë. Puma Punku është një nga sitet i cili të bën të mendosh gjatë, jo vetëm për mi arkeologjin, mi prej ardhin, por njëkohësisht edhe për mi dyshimet e mëdhaja që ka njerëzimi i sotshëm, qytetërimi i sotshëm, për mi qytetërimet e dikurshme, për mi zhvillimin e tyre dhe për mi arritjet e jashtëzakonshme të një teknologjie që nuk e kemi trashëguar, nuk është. Dhe kjo është shumë e diskutueshme edhe në mjedisin jo vetëm të arkeologëve, po dhe studiuesve të mëdhej të siteve arkeologjike. Dhe njëkohësisht të dyshimeve që ka vetë historia për misjarimin e ardhjes në kohë të qytetrimeve të tilla. Keni parasysh se kemi të bëjmë me një vend në Tiwanaku, afër liçenit Titicaca, është rreth 20 kilometra, në një lartësi prej 3826 metrash. Edhe ajri është i pakët. Dhe ku 60 kilometra katror të një ndërtimi me monobloqe dhe njëkohësisht megalitik që kalojnë nga dhënat jo vetëm 100 toneladat, po dhe 800 tonelata. Në fakt, zbulimin e vërtet dhe diskutimet e para i ka bërë inxhinieri gjerman me origjinë polake, sigurisht, Artur Poznanski. Siti arkeologjik i Tiwanakut është shumë i vizitueshëm. Sigurisht është shumë vështirë, do shpenzime të mëdha që të shkosh deri në Bolivi. Dhe vetëm ato më të apasionuarit mbi arkeologjinë, të çmendurit mbas studimeve të tilla dhe studiuesit e vërtet, ose po themi shoqërive që paguajnë mirë, mund të shkojnë edhe të kalojnë disa ditë mbi këto, nuk do t'i quaj arranoja, janë ndërtuara nga një material fantastik, siç është graniti, dhe akoma më fantastik, siç është dioriti. Kemi të bëjmë me dy materiale shkëmbore, shkëmb, të cilat i përpunon vetëm diamanti. Nuk ka fuqi asnjë lloj metali normal, sidomos në lashësi, ti përpunoj, ti rreshtoj, ti vendosi, ti gdhendi në një punim dore, po themi, në mungesë makinerive, për të çuar në gjendjen sikur janë, sikur duken, sikur ka me mira fotografi Puma Punku. Në fakt, Poznanski, sitin arkeologjik jetësor e çon 400-500 vjet para erës së re, para Krishtit. Por kjo është e pabesueshme nëse do të themi për atë që është i ndërtuar ose për modelet e kombinimit edhe të karbonit 14. Me të vërtet që në kohën e sotme edhe karboni 14 në shkëmbi bën gabime, por në fundit Poznanski, i cili është studiusi, është një njeriu numër 1 i Puma Punkut, e nxjerr nga 14.000 vjet përpara deri në 17.000 vjet përpara. Mirë shkretë të tjera, mirë këto arritje të një puzzle në formë hëje, ju nërko po shifni edhe pamjet reale të Puma Punkut,
Por mënyra për të marrë dioritin ose granitin, nuk është e vërtetë që janë gjithë granit, ka shumë prej megalitëve që janë granit, por janë një pjesë e madhe janë shkëmbin më i fortë i planetit, është dioriti. Mënyra është 60 kilometra larg. Keni parasysh shpikin e rrotës? Për kohën kur bëhet fjalë të jetë ndërtuar Puma Punku, jo vetëm që s'kishte matematikë, të njerëzit po flasin, jo vetëm që nuk ishte shpikur rrota, jo vetëm që nuk bëheshin për llogaritje, nuk shkruhesh gjuhë, nuk kishte shkrime, por kemi të bëjmë me një kohë ku njeriu ishte me të vërtet një homo sapiens, por nga ana studimore, historikisht ishte një qenie më inteligjente, kuptohet se sa shumë të tjera, por jo kaq shumë larg këtyre. Dinte të jetonte, dinte të ushqesh, dinte të vishej, përdorte duart, vegla, kishte shpikur vegla, dinte të ndërtonte gjëra të thjeshta, por të bënte ndërtime megalitike të një karakteri i cili është i vështirë të punohet edhe sot, kjo nuk bëhet fjalë. Nga këto lloj diskutimesh kanë marrë formë të larmishme dhe njëkohësisht të jashtëzakonshme edhe studiusit e alienëve, kuptohet, studiusit e ufologjisë, ato kanë rëndësinë e tyre në kohën e sotme. Njerëzit që besojnë që qytetërimi i përhapur në botë nuk është vepër thjesht njerëzore dhe nuk janë veprat madhështore të tilla, nuk janë vepra thjesht e njeriu, por kanë ndikimin e të ardhurve nga botë të tjera. Dhe këto nuk janë diskutime që duhet të jenë tabu edhe këne. Nuk kanë arsye për të qenë tabu. Sepse këto dalin shumë nëpër filma, dalin nëpër dokumentar, dalin nëpër studime, pranohen edhe në arsye njerëzore edhe natyrisht që hipoteza të tilla mbase kanë egzagjerimin e tyre, por nuk mund t'i konsiderojmë të pavërteta. Dhe pse nuk mund t'i konsiderojmë të pavërteta? Se vetë Puma Punku është një nga sitet arkeologjike i cili hedh poshtë edhe arkeologjitë më të studiuara të botës. Vetë ndërtimi ose megalitët në formë hëje, strukturat e jashtëzakonshme të tyre, precizioni i jashtëzakonshëm dhe punimi i jashtëzakonshëm të bëjnë të mendosh që në këtë sit arkeologjik, në këtë mrekulli dhe të çuditshme njëkohësisht të Bolivisë ka pasur ndërhyrje. Nuk është krejtësisht një diçka e cila mund të vësh dorën zjarr, sepse polemikat janë të shumta edhe në kohën e sotme. Në muzeun e Puma Punkut ta shpjegojnë të gjithë aty sikur është diçka boliviane, gati sikur Bolivia ka ekzistuar edhe para 2500 vjetësh. Por ne e dim tashmë që këto janë histori të cilat bëhen për nacionalizëm, për patriotizëm. Ne kemi fjalën për historinë e vërtetë dhe për arkeologjinë e vërtetë. Si ka mundësi, pyetjet janë, si kanë mundësi që të përpunohet dioriti dhe graniti? Shikoni, janë bërë eksperimente nga më të ndryshmet për të nxjerrë në kallëpet e sotme, për të prerë dioritin në një saktësi të tillë vije, si dikur para 15.000 vjetësh, po them. Dhe kanë pasur shumë vështirë. Teoritë nga më të ndryshme, teoritë e studiusëve italianëve janë se janë bërë me lazer ose ka pas teknologjinë e asaj kohe ose të alienëve. Por ne po e lejmë të diskutim, mjafton që t'ja lejmë studiusëve të ufologjisë të merren me studimet e tyre. Unë në përgjithësi jam pjesë e historisë, jam pjesë e një modeli të besueshëm, të mbështetur mirë përmbi historinë dhe njëkohësi përmbi faktet. Tash këto fakte ti marrim dhe ti përdorim në të sotmen. Kanë bërë eksperimentet për të jo vetëm për të nxjerr ato vija të drejta dhe ato shpime të jashtëzakonshme në diorit, por nuk ja kanë mbritur edhe sot. Ju janë dashur makineri të shekullit 21 për të bërë vetëm një puzzle të vetëm. Këndet e drejta pa asnjë gabim, duke i matur me lazer, duhesh që para 15.000 vjetësh, po qoftë edhe para 2500 vjetësh, të ndërtoheshin nga njerëzit e asaj kohe. Dhe kjo realisht është e pabesueshme edhe për mua. Njerëzit
që duhet që granitin edhe dioritin nuk ishte shpikur bakri. Ta përpunonin me hekur, është e pamundur. Është e pamundur teknikisht. Pastaj, kush e bëri transportin e 100 tonelatave? Është porta e Puma Punkut. Ka shumë teori për mi. Përdorimin, pse është ndërtuar Puma Punku. Por nuk është ky qëllimi i bisedës time. Në fakt nuk dua që të ndërtoj teza dhe antiteza. Thjesht është që të vendosim të vërtetën, të marrim të vërtetën për të mirë qenë, por njëkohësisht në të vërtetën e mirë qenë duhet të shohim diçka e cila nuk shkon. Nuk shkon edhe me të sotmen. Kush i transportoi nga distanca 60 km megalite që vinë 100 deri në 800 tonelat me çfarë mjeti? Me forcë njerëzore është e pamundur. A sot një megalitik të tillë mbi 150 tonelata në 4000 metra lartësi dhe në 60 km distancë më vjen keq ta them këtë punë. Duhet që të ndërmerret një iniciativë kaq e madhe, kaq e vërtet dhe kaq me fonde sa që është e vështirë pikërisht edhe në ditët e sotme. Janë bërë prova të mëdha për mi rregullimin e disa puzzle-eve, atëre në formë H-je, edhe në kohën e sotme. Janë dashë nga Universiteti i New Yorkut edhe njëkohësisht universitetet e tjera të botës që kanë bërë eksperimente, janë lejuar që t'i bëjnë këto eksperimente dhe kanë arritur të nxjerrin një diçka që i shëmbëllen thash aty precizioni që janë gdhendur pikërisht këto megalitik të jashtëzakonshëm në Puma Punku. Kush është e rëndësishmja e fakteve që përmenda dhe shumë fakteve tjera që i keni në për site nga më të ndryshmet, në gjuhë nga më të ndryshmet, Puma Punku është shumë i famshëm dhe shumë i vizitushëm dhe jashtëzakonisht shumë i diskutushëm. Problemi kryesor që çojnë njerëzit dhe që me të vërtet ka rëndësinë e madhe është janë autentike, janë produkt i logjistikës, arsyes, logjikës si njerëzve të asaj kohë, dhe po tjetë kështu, qëfar njerëzve së pashkan qenë ata, si janë zhdukur, kulturë e kujtë është, apo do të binemi që një farë mënyre është ndikim i qelit. Shpesher njerëzve të mundohen të arsuetojnë diçka me aftësine e Zotit. Dakord. Problemi se në qiell i drejtojnë sytë edhe studiusit e UFO-ve, ose po themi alienve, ose qenive të arsyeshme të botëve tjera, të cilat edhe ne a priori nuk mund t'i përjashtojmë. Nuk kemi pse të jemi kaq arrogantë të themi që në gjithë këtë univers të jashtëzakonshëm që janë kemi ne të vetmit. Kjo pothuaj edhe për mua është e pabesueshme, por një farë mënyrë ku janë shenjat? Shenjat janë përhapura në gjithë botën. Absolutisht, edhe në Egjipt, dhe në Sumerët, dhe në Kinë, në Kinën e Lashtë, janë edhe në Evropë, janë kudo. Problemi se si do t'i marrim, patjetër që do t'i marrim historikisht edhe me fakte. Ndërsa Puma Punku është një nga sitet arkeologjik, studimor, i cili vërteton atë që e jashtëzakonshmja, e mrekullueshmja, e çuditshmja, me të vërtet që kërkon akoma kohë të shpjegohet dhe ne jemi akoma të pas zot të shpjegojmë në mënyrë definitive duke pasur polemikat nërmjet nesh të cilat pa tjetër të qojmë për para.